Unë jam Flamur Shora dhe japim sim online matematike, kem ditën e hane, 4 tetor 2021 dhe jem të detyra nëmër 3. Dhe kem këtu një person i cili ka kursy 84 frank. 84 frank. Dhe nga këtu 84 frank i ka hargju 2 të tretën. Dhe thët, fillon me 84 frank dhe i hargjën 2 të tretën. Nësë i hargjën 2 të tretën, i bjen nga 84 frank me i largu 2 të tretën nga 84 frank. Me i mejt vetëm edhe 1 e treta. Sojën 84, 2 e tretën nga 84. Janë 2 herë 84 pjesëtu për 3. Apo 84 pjesëtu për 3 herë 2. Dhe kjo është 56. 84 pjesëtu për 3, 64, do të mund të ndojmë në 84 pjesëtu për 3, janë 60 plus 24 pjesëtu për 3, dhe kjo është 60 pjesëtu për 3 plus 24 pjesëtu për 3, dhe kjo është dhe të në 20 plus 24 plus 2 për 3 sojën. 8. Dhe të 28. E kom shkurkavim mishtë. Po 28 janë. E tjera fjallë. Ky term këtu është 2 herë 28, dhe kjo është 56, ashtu si që pato dhe me herë, dhe thët, këtu 2 e treta i largohet, dhe zbrecim për 2 e treta. Dhe rezultati është, pra, 84 minus 2 e treta nga 84, jenë 56. Kjo është hapi parë. Mirë. Në hapin e dytë, dhe nga këto 56, do të të shumë më posë këdes, do të ne po i largujmë nga 84, 56 fra. Do të kjo është barazime 84 minus 2 e treta nga 84, dhe kjo është 84 minus 56, dhe 84 minus 56, janë 28. Dhe tani nga tani planifikon do të thënë nga këtu 28 franga me i hargju 2 të tretën për libra, me ble libra. Por libra kushton më pak se sa 2 të tretën. Sa është 2 të tretën nga 28 është? Ja, do të thotë nëse ndojmë 28-shin në 2 të tretën, me këtu do me bleni një libër, dhe 1 të tretën, kjo i bje, këtu, 28 herë 2 pjesëtu për 3, 28 herë 2 pjesëtu për 3, i bje 18.66, apo 18.67, nëse shkojmë, dhe të prafërsisht, dhe 1 të tretë është 28 pjesëtu për 3, herë 1, është 1. 9.3 do thëtë dhe në pafundësi. Por këto po shkrum që në fund po i mesin 20 franga. Do thëtë këto 20 franga po i mesin. Do thëtë libra ka kushtu vetëm 8 franga. Thot libra ka kushtu vetëm 8 franc.
Mirë.